Miqtë e mi dhe kështu u rikthyem sërish në studio për të vazhduar edhe me temat të ftuarit në studio, siç e patë edhe ju ciklin. Në Maqedoni viteve të fundit vazhdimisht flitet për rritjen e përgjegjësisë shoqërore dhe mu për këtë realizohen edhe projekte të shumta që ndikojnë në këtë drejtim. Tani më në vendin ton për të tetën herë me radhë organizohet projekti përgjegjësia shoqërore për të gjithë ku Ministria e Ekonomisë ndau çmimet kategorive të ndryshme, ndërsa me çmimin për investime në komunitet u shpërblye kompania Dauti Komerc. Kjo është edhe arsyeja kryesore pse ne sot kemi të ftuar pronarin e kësaj kompanie, zoti Gjemail Dauti. Përshëndetje zoti Dauti. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën, t'jeni pjesë e misionit tonë. Faleminderit. Atëherë, tani më kompania juaj është më shumë e njohur si tek ne, ashtu edhe në rajon, kuptohet. Megjithatë, ne sot do fokusohemi më shumë në këtë çmim, investime në komunitet. Si arritët ju të merrni këtë çmim dhe me çka u dalluat nga kompani tjera? Njerë, përshëndetje shikuse, ju uroj për emisionin mëngjesit. Kompania Dauti Komerc që nga themelimi deri sot gjithë ka qenë e fokusuar në përkra koncentrimit të aktiviteteve të biznesit ajte themi përfitimeve në sjellën dhe lëvizjen e saj ka qenë e angazhuar dhe në nevojat apo aktivitete shoqërore gjitha segmentet. Kjo jo vetëm kompania Dauti, për Dauti Komerc, për edhe kompanit tjera tona, kanë edhe përgjegjësinë fetare, që nëse ke për vete, do të japësh edhe për të tjerët. Ne i gjithaj aktivitet ku ishin përkrahjet financiare apo materiale të nevojave dhe shtresave shoqërore, para 5 viteve që ajo të marrë një formatim edhe ligjore dhe organizativ, themeluam Fondacionin Dauti dhe ajo të shkuje për mes Fondacionit Dauti. Fatmirësisht, i Fondacion nuk mbeti Dauti Komercit, për në te janë kishe dhe kompani tjera donatore, që mund të themë lirisht se këtë shmim është jo i Dauti Komercit, po edhe kompanive tjera. Ne çmimin përgjegjësi për përgjegjësi shoqërore në segmentin, këtë çmim e jep trupi koordinues për përgjegjësi shoqërore gati 8 vite në Maqedoni, Ministria e Ekonomisë Unioni Evropian, Asociacioni i Punëdhënësve janë bartës të këtij projekti, dhe që të ditë që organizohet ndarja këti çmimit edhe ndarët në disa kategori, ajo që ne aplikuam, jo që ne kemi mundësi edhe kemi hapsir për të aplikuar për çmimet edhe të tjera, marrëdhënien ndaj të punësuarve për aktivitete ekologjike, kujdesi për harxhusin, dhe këto janë katër segmente, dhe investimi në shoqëri. Ne aplikuam vetëm në këtë segment, duke pas parasysh që të japim një kahje apo një model më të ndryshe prej asaj që bën kompani tjera investimi në shoqëri, dhe ne gjatë ndarjes dhe vlerësimeve, procesi dhe vlerësimeve, dhe pse pa të konkuru kompani dhe banka, vetëm ne murëm statuën e kompanisë atë më mirë për investimin në shoqëri. Një privilegj mjaft i madh. Ishte kënaqësi e madhe dhe privilegj se ajo që pa të fokusu të imponojmë një koncept të ri në këtë segment edhe u pranu si qështu. Po, me këtë çmim dëshmoni se nuk keni për qëllim vetëm të krijoni përfitime, por edhe të ruani mjedisin njëtësor dhe rrethin ku jetoni. Çka po bëni ju konkretisht për komunitetin ku jetoni dhe punoni?
Ne si kompani jemi të përqendruar qendra kemi në komunën e Sarajt. Merim me importin dhe distribuimin e produkteve të konsumit gjerë. Dhe një kompani si motor që është për logistik dhe transport. Mirë po, në aktivitetet tonë jemi shtrirë për tërë botën. Më shumë të jemi të koncentruar në Maqedoni, Kosovë, Malzi dhe Shqipëri, por kemi partner dhe aktivitetit lloj-llojshme gatëse në Evropë, në Azi, në Amerikë, në vendet afrikane, Turqi, dhe gatëse në tërë botën. Po, kemi bashkëpunim. Dhe kështu që përgjësia shoqërore është të kesh për vete, të mendosh për të tjerat. Kjo është një model. Ne, me që jemi musliman, ne nuk jemi vetëm kompania jonë, në gjithë kompanijë tonë, ka një përgjësi kategorive islame që janë të edukimit që ke një përgjësi shoqërore. To janë zëqati, sadakaja, fitra, edukimi i sjelljes, përgjësia shoqërore, do thotë vetëm, kjo është një segment investimi në shoqëri. Dhe sjelljen tjetër në ambientin ku jeton, në përkrajën e aktiviteteve shoqërore që ndodhin në thjesht bartës si aktiviteteve shoqërore që ndodhin jo politike, po aktivitete jo ekologjike, jo aktivitete tjera që janë. Kërkoj nga regjia jonë që t'i shfaqet dhe fotografit në momentin e ndarjes së çmimit atë ditë, në regjia nëse është gati, mund t'i shohim. Ndërkohë, më intereson zoti Dauti, si mirë pritën familjat e të afërmit këtë çmim? Që ne jemi kompani familjare. Kështu që e gjithë familja kemi një edukat që kemi një përgjësi ndaj të tjerëve, ndaj rrethit familjar, ndaj rrethit ku jetojmë, ndaj ambientit ku jetojmë. Dhe kështu që mund të them lirisht se gjenerata më e re në familje e pranojnë shumë këndshëm aktivitetet që bëhen në që të tjerë të shijojnë. Kështu fëmijët e presin familja tjetër, familja më e ngushtë, po jemi familje dhe vëllezërore, vajza, djali, shoqja. Atë ditë kanë pritë me padurim, me që nuk ishte nuk e dishim se do t'jemi ne. Ashtu është koncepti i këti projekti. Deri në momentin e fundit nuk dihet se kush është fituesi i këti çmimi. Po dhe mua të ditë dhe ishtë të ndalëm. Edhe ju thashe edhe familja ma e ngusht, edhe familja ma e gjanë, vajzë e vogël Valbona, të është në shqyqonë atje. E përshëndesim. Po e përshëndesim. Është kënaqësi të vlerësohesh për krahin që jep të tjerëve. Sigurisht. Me qenë se ka pasur edhe çmime të tjera, kuptohet, shumë çmime të tjera, keni menduar ndonjë çmim tjetër? E keni menduar se ndoshta do jetë ky çmim për neve? Për këtë, apo keni pasur dilema se do jetë këtë eveniment? Këtë çmime, po. Të them të drejtën, disha isha i bindur se ne do të fitojmë këtë çmim, për shkak se të është do të nërlidhim edhe mate. Modelin që ne e bëjmë investimin e shoqëri, nuk e bëjmë kompani tjera. Dhe është unikat ky model, për atë edhe ju përmenda dhe kompanit tjera që përkrahin këtë projekt, këtë model. Dhe ne ashtu që është të them edhe parime fetare, bas rrumullaksimit të rezultateve në fund të vjetit, dhe bëjmë kalkulimet tona, dhe vlerësojmë vlerën që duhet të ndahet për investime në shoqëri. Dhe këtë kjo është duke rrujtur parimet ligjore, parimet morale, edukative, fetare, kemi formatuar në institucion vete, është Fondacioni Dauti. Edhe këtë koncept
që të mos shpërndahemi në disa pjesë e kanë përkra kompanija dhe Adariusi, që janë donator, Frukti Importi, Baudom, Almajem, Izvor, Benton, ka dhe disa të tjerë, se janë dikundem afër 20 kompani, dhe interesimi është edhe më i madhë, që ne të jemi të gjithë jenë së bashku, që të kete një përkrahje më të më serioze në që të investohen në qoqëri. E tash, nëse meret këj model, nuk e ka asë një kompani në këtë formë, dhe shifën nevojat që janë në qoqëri. Ne kemi dikum 2014 kemi pas mbi 250.000 euro fond që janë investue në shumë kategori të shtresave të ndjeshme në shoqëri. Kështu janë përkraje sociale, janë të njohura fondacioni me bursa që ndanë studentët. Tani që ishte? Po, të është konkursi, po do të bëhet ndarja në të armen, bëhet aktivitete finansim të botimeve të librave, po botimet të autorve që duhet përkrahur të dalin në tregun e ajo është edhe koncepti të shtrihen iniciativat dhe mandej të vazhdohet. Bot ka mbrëmje të poezisë. Ka një departament që merret me aktivitetet të çështjes mjekësore që i tërheqin studentët. Ka projektin e storisë së biznesit. Kështu që prej një qendre reflektohen këto dhe në mënyrë organizative, jo investime ad hoc. Ka projekte për krahet qeçatave jo qeveritare, gjithashtu. Kështu që këtë model, por atë edhe ne jemi unikat në krahasim me kompani tjera, dhe ishe i bindët nëse ishe i bindët duke parë për asysi se si vlerësohen, ishe i bindët se ne do të kemi këtë shumë. Kështu që nuk kam pas shumë dilemë, po koncepti i këti i trupit koordinus për përgjësi shoqërorë është i atil. Nuk dihet fituesi deri në momentin e shpalljes. Sigurisht. Me qënë se jemi tani afër fund vitit dhe sigurisht që Dauti Commerce ka qenë edhe këtë vit aktiv në shumë aktivitete, si që përmendët edhe ju. Për më thuani, sa mendoni se ka qenë i sukses shumë për juve kjo vit dhe në qka e rëmbullaksoni këtë vit ju? Është në nësë është kompaninë Dauti Commerce, ne prej themelimi deri ditën e sotshme jemi themelu diku në 1990-ën, kemi pas rritje permanente vikimi autografikonet historike. Afër 25 vite. Po, kemi rritje permanente në punën tonë, rritje më të hofshme kemi pas nga 2006 e këndej, po shifët në atë grafikonin se vetëm në 1990 në kryshe lufta e Kosovës ka një ramje dhe në 2001 ka qenë trauma shoqërore, ka një ramje dhe pjesa që të rëshgjerë në rritje dhe si kompani, në 2015 gjithashtu e në helet të rumblaksohen rezultatet, po pamja është ka një rritje të mirë të gjitha tregjet dhe në Maqedoni, në Kosovë, Malësi dhe Shqipëri. Kjo që rezultatet do t'jenë mira, kemi rritje dhe numërit punësumëve, kemi në investim permanent, jemi në qendrë ku kemi atje, të bëjmë një qendrë të distribuimi për të regullimi tregut konsumit gjarë në nivele dhe më të ngritur. Kemi fillu me një investim në zonën e lirë në Tetovë. Kështu që mendojmë se ajo a investim dhe duhet të rëmblaksohet diku ka i treti ose i pesti muaj të 2016. Dhe projektet vazhdojnë të punës. Me pa ajo që deshe të them, të njëjtën kohë paralel, ne vazhdojnë edhe ki segment i përkujdesjes ndaj shoqërisë. Ki fondacioni sigurisht që 2015 do të
i mlaksoj me projektet e tyre me një vlerë shumë më të madhe të financimin nga 2014. Në 2016 ne e që duhet të përqendrohemi që ne fundacionin shumica kanë menduar se e kemi për një imiç të kompanisë ose për ngritjen marketingun e kompanisë. Atë ne e bëjmë në segmente tjera të aktiviteteve. Fundacionin e kemi themeluar pastor për të kanalizuar dhe të aktivitetet apo ne që fokusohemi në nevojat e shoqërisë. Meqenëse në fillim kur themelova fundacionin të tjera që kishin interes të kishin. Ju pa ta premtu se ne do të kryojmë model që të jetë i kënaqshëm për gjithë. Tash është palosi se ne në fundacionit do të bëjmë një ndryrim të emrit, do të bëjmë themelus të fundacionit, do të zgjanojmë të gjithë të donatorë. Dhe do të ketë një strukturë dhe një formë organizative gjithë përfshirëse të shoqërisë. Nuk do të ndërtohet Auti i Komercit, do të mbetet në fundacion vetëm si donator dhe menaxhimin dhe organizimin e fundacionit do ta bëjnë bashkë me gjithë këto donatorë. I falenderoj edhe njëherë pa asfarë hezitimi këto kompani, këtë ide, këtë koncept e kanë përkra. Pa pas hezitim se çka do të, pse është në emër të Auti i Komercit, duke menduar se po, modeli nuk është më rëndësi emri, po është më rëndësi modeli se si realizohet qëllimi. Po. Zoti Dauti, a mendoni se mungon tek ne përgjegjësia shoqërore tek ndërmarrjet? Nëse po, çka mendoni se duhet merret në këtë drejtim? Jo, asesi nuk them për ndërmarrjet tona, me që një kohë shumë të gjatë dhe vazhdoj të bëj një mundësisht të promovoj dhe të ngrem kompani shqiptare pa normal. Jo ndë një veçanti. Në periudat e kalume dhe 10 vjeçare dhe me që isha i kishur në Odën Ekonomike në Gjendisferë, veri perendimore isha kryetar dhe vazhdoj të mbetëm në shtypjen në afirmimin e kompanive tona. Në ngritjen e vedijes, ju them lirisht se të kompani shqiptare ka një vedije shumë të ngritur të përgjegjësisë shoqërore. Them kompani që janë të etabluar, nëse diku ka në një rast ekstrem. Ka një vedije shumë të ngritur dhe përgjegjësisë shoqërore. Shtë ka finesa modelin se si mundohet të realizoje, po ka një ngritje, një vedije shumë të ngritur. Të ne ka ndiku edhe edukimi fetar në drejtim, që të kompani shumë të etabluara nuk e jeton. Nuk e ka të atë ndjenjë. Është mirë që e që është mangësi të kompani tona në përgjegjësinë shoqërore, në investimin që e bëjnë në shoqëri, duhet të bëjnë në formë të organizuar dhe të legalizuar. Tash dikush niset edhe prej parimit, ndoshta që thonë të japë dora e djathtë, mos të shofë e majtë, po ajo është një moto jo e qëlluar, po edhe nuk është fetare, jo e qëlluar, nëse të ty investonë në shëqëri, është mirë të në njohë, se dhe ato që e shfridzojnë, po dhe nëzitë dhe të tjera si qenë ka në mënyrë qenka mirë, në mënyrë indirekte, kryon shëqërit stabile në afatet e arshme kohore, ku ajo të rikthejt në kompani në mënyrë indirekte, kryon trek shumë stabil, shumë të ngritur, ajde themi ndimon në krimin infrastrukturës, shfrytëzon vetë, shfrytëzon edhe të tjerët. Ndimon në ngritjen e gjeneratave të reja për krahje financiare në edukim. Në të ardhmen ato janë edhe argjues potencial, janë edhe kuadër potencial për inkuadrimin e për bizneset tonë. Krijon
kushte dhe raportet mira për punëtorët punësorit në brenda ke efikasitet në punë. Që me disa fjalë, ose për kujdesja për ekologji, është për ambientin ku jeton, shfrytëzon për vetë vete, shfrytëzon edhe të tjerët. Kështu që kjo vetdije nuk është vetëm, do të thonë, te imja, po është edhe e gjitha farisëve shqiptarë. Kështu, më themin dhe një rast ekstrem mund në vetë që jo rastisht, ju thash se këtë model edhe pa hezitime, ki grupi e afërt i kompanive, edhe ka edhe të interesum tjerë, janë inkuadru në këtë model. Edhe tash ne ju tregova për kra pjesës formale që do të bëjmë në ndryshime në konceptin e funksionimit fundacionit, ne në fazat tjera kemi pas 2014 tentime, po në 2015, 2016, besëm se dështë do të jetësojmë edhe projekte tjera, si që është ndërmarsia sociale, po ne i përkrajmë dikan me pako sociale, ose për me shëqatave humanitare përkrajmë, pa i të mundohemi të kryojmë vendet punës pa përfitune, që njëtër që kanë nevoj për punë të mund të inkuadrohen, me thënë dhe të mundohemi të bëjmë në një model të ndërmasi sociale, ka një gati shmëri shumë të mirë të gjithë të kompani që i përmende, do të kishim tentime 2015, sigurisht do të vazhdojmë 2016 për biznesi start-up, të i përkrajmë generatat e reje që kanë ide, kanë mundësi, kanë aftësi për të bëjdo një shtytje të vogël, që të i bëjapin një përkraj 6 mujore, një vjetë të filloje me biznesin, dhe më ndej, në fazat kuraj të filloje të përfitoje, a do të ngritet në kompani, ka shumë raset atila, që ne kemi bon në mënyrë të pa organizume në njerë, kemi nëzit njerëzit të fillon me bizneset, dhe zhëtë bëmë në formë modalitet që është Evropian bashkohor, për mes fondacionit, start-up bizneset i përkrajmë, kur të filloje me bizneset, kapitalin fillestar, dhe të gjej modelin se si duhet të ktheje, pa ju dëmtu bizneset dhe kështu me radhë. Dhe ajo që patëm në 2015-ën një konkurs për inovacione, po aplikusit që morën pjesë në atë konkurs, them këte në kuadër të fondacionit, nuk plësoshin kriteriumet të inovacioneve dhe do të vazhdojmë të përkrajmë idejt inovative në sferën të inovacioneve. Kjo që aktivitetet e fondacionit, nga ajo që është deri tash përkraje dhe investim shëqëri për mes këtire që kemi bërë deri tash, atë gamë të aktivitetetve do të ashtrim edhe në këtë drejtim. Me qenë se nuk në premton shumë koha, unë kam edhe një pyetje për fund, për planet dhe investimet për të ardhmen e Dauti Commerce, a jeni duke planifikuar hyrjen në tregje të reja, ndoshta edhe zgjerimin e portofolios produkteve? Shqyqo, në projekte ka shumë dhe ideje ka shumë mundësin që janë nivelin e ashtu që janë. Koncepti, më thonë dikunde nga themelimi, dhe Dauti Commerce deri ka 1994-1995, ka qenë një gjinshmëri momentale për angazhim punës tonin, po prej atëre këndej ne kemi planet zhvillimore të kompanisë. Edhe asë njëherë nuk kemi dështu ose nuk e më pas kriza, se normal është kur planifikon diçka mundësi, po zhërë janë ka në kuadrë të mundësive. Në aspektin të tregjeve, në koncepti jonë është kapja apo shtyrja njërë në tregjet gjithë shqiptare. Ate që i kemi realizu, jemi shumë mirë të shërirë në Maqedoninë, në Kosovë, në Maltëzi, edhe në Shqipëri është në fazën e ngriqës apo inkuadrimit në tregje. Dhe ai koncept që ne kemi të jemi të njohur njërë në si kompani nacionale, mendoj në Maqedoninë, në region, po në region të jemi të
etabluar sa më mirë. Dhe do të vazhdojmë, sigurisht mbrenda 2 vjetëve, të inkuadrohemi në tregun e Serbisë, Bosnjës, eventualisht në Bullgari, mbrenda këtyre 2-3 vjetëve. Gama e prodhimeve, njëherë ne specializuar jemi në importin dhe distribuimin e produkteve të konsumit gjarë, ajo që 10 vjetë kemi punu në avancimin e produkteve vendore, duke pas parasysh që në Maqedoni u zgjodh modeli shumë i gabum i privatizimit edhe gjithë kompaninë falimentu, ne ishim të detyruar, mbetë shumë pak, ishim të detyruar që të orientohemi nga importi, dhe kemi një gamë shumë të rritur, dikun për mbi 100 kompani përfaqësojmë në këto tregje, me që në 15 vjeçarin e fundit ka fillu një ekonomi e re të kapitalit privat, dhe shohim të arsyeshme se ne përsëri të kthehemi, po për një pozicioni tjetër, që të bëjmë ngritjen dhe avancimin e produkteve vendore, si në tregun e mbrendshëm, gjithashtu edhe në tregjet e jashtme. Kjo që besoj se do të arrijmë në atë drejtim, do të jetë një përfitim i përbashkët edhe me prodhues, veç kemi filluar bisedat që do të mundemi që të fillojmë eksportin e prodhuesve të mbrendshëm, po edhe në tregun këtu të mbrendshëm që është. Ne ju të shërojmë shumë suksese në të ardhme, si në tregun ton, ashtu edhe jashtë shtetit ton, duke e bërë edhe më të gjërë tregun e Dauti Commerce. Faleminderit shumë që ishit të pranishëm në studio, me emisionin Zgjohu me ne, besoj që do shihemi edhe herave tjera për në një çmim tjetër. Faleminderit. Mirë se dashur, atëherë ne këtu po përmbyllim emisionin edhe për ditën e sotme. Ishin këto 2 orë të plota që ju shoqëruam në këtë mëngjes. Atëherë ne shihemi prapë të hënën në të njëjtin termin. Deri atëherë, miru pafshim.